Lufta në Kosovë ishte pasojë e viteve të gjata e të rënda të dhunës dhe apartheidit I cili ushtroi në popullatën kosovare nga regjimi serbo-jugoslav. Kjo dhunë u bë e padurueshme dhe u rëndua sidomos viteve të 90-ta të shekullit të kaluar. Popullata e rënduar nga padrejtësitë e shumta dhe të ndryshme që vinin e bëheshin gjithnjë e më të padurueshme e që kishin për qëllim spastrimin etnik dhe dëbimin e shqiptarëve nga trojet e veta, e prirë nga ushtria çlirimtare e Kosovës e filloi luftën për mbrojtjen e të drejtave elementare. Shqiptarët në masë të madhe filluan të vriten, torturohen e burgosen. Nuk mbahet në mend në historinë e shqiptarëve një egzod I tillë si ai I kosovarëve të vitit 1999. Ushtria çlirimtare e Kosovës, e mirëpritur nga populli I saj, filloi një luftë të pabarabartë e cila sensibilizoi botën e që I erdhi në ndihmë kosovarëve. Forcat e NATO-s, pas disa muajsh bombardimesh të vazhdueshme, e detyruan ushtrinë serbo-jugoslave të largohet nga Kosova. Me këtë, kosovarëve ju mundësua kthimi në atë dhe dhe rifillimi I jetës. Më tepër se 12.000 të vrarë, 75% të shtëpive të djegura, 5.000 të zhdukur dhe shumë jetim dhe invalid të luftës rënduan rifillimin e jetës normale në Kosovë. Një ndër organizatat e shumta, më tepër se 250 cosh vepruan në Kosovën në pas luftës, ishte edhe organizata The Art of Living. Kjo organizat jo qeveritare që zbaton programet e veta në 124 shtete të botës, është pranuar si asociacion jo profitabil bëmirës nga Kombet e Bashkuara, ndërsa antaret e saj punojnë dhe veprojnë edhe në Kosovë që nga viti 2000. Sa I përket artit të jetuarit në Kosovë dhe nismat e para të saj, nismat e para kanë filluar qysh në vitin 2000, kur Snježana Mišević ka ardhur si trajnere në Kosovë. Unë jam kyç në muajin e 6 të vitit 2002, në atë kohë isha kryetari I shoqatës të invalidëve të luftës të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës dhe prej invalidëve të luftës ndëgjova se ekziston një program I cili miret me kundër stresit dhe traumave dhe I përfshin të gjitha streset e njerëzve duke filluar nga invalidët e luftës, anëtarët e familjeve dëshmorë, viktimat, civil të luftës, veterant, familjet të zhdukurve, në përgjithësi të stresat e popullatës të Kosovës të cilët kanë vuajt tur gjatë një periudhe të luftës në Kosovë ku kanë ndaj këti popullë janë ushtru gjenocid dhe masakrat të ndryshme. Prandaj, qysh në vitin 2002, në muajin e 6, organizova një kurs me invalidët e luftës të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës në Durrës dhe prej atëherët e pas se ky program është një program shumë I mirë për popullatën tonë. Unë vetë kam kaluar këtë program dhe kam pas ndryshime rrënjësore në vetveten time, duke filluar nga pagjumësia, qetësia shpirtërore dhe të mirat shëndetësore. Prandaj vendosa që të jem aktiv në këtë program. Kështu që pas aktivizimit tim në këtë organizat, filluam me njerë projektet me institucionet e Kosovës. Kështu që një mbështetje e gjetëm të Ministria e Shëndetësisë duke falemderuar Zotri Pleurat Sediut, sekretari përhershëm I Ministrisë Shëndetësisë, u aktivizum dhe na I mundësoj një projekt ku u foten të gjitha qendrat e shëndetit mental të Kosovës dhe ne I udhëhoqëm këto seminare në për këto qendra. Po ashtu, këtë program e fotom edhe në njësitë specialet të policisë të mikut në gjithë rajonin e Kosovës, po këtë program tash arritëm të ta kurorzojmë me marveshjen dhe në nënshkimin e marveshjes me burgjet e Kosovës, ashtu edhe me qendrat klinike të Kosovës ku do të nënshkruhet marveshja nga drejtori ekzekutiv Dr. Fadil Beka. Ky program sjell afërsi të njëri tjetrit, bën që të eliminohen ato trauma dhe strese të grumbulluara gjatë luftës dhe bën që ky popull të jeton në paq. 70 deri në 80% e popullatës kosovare ka patur çrregullime, stres dhe trauma nga format e ndryshme të ushtrimit të dhunës për vite të tëra e sidomos gjatë kohës së luftës në Kosovë. Pjesëmarrësit në këtë program kanë qenë viktima të torturës, dëshmitar të masakrave dhe veteran e invalid të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Ne pasi që dolëm për luftë, dolëm është shumë e vërtet që ke shumë angst, stres dhe ma unë është akumuluon shpirtin të unë,
duke pas parasysh luftën që ka përjetuam ne, duke por gjitha të masakra, duke gjitha të vujtje, dhe kështu që pas përfundimit luftës, tri vite kje shëqat, ka ordër për të bashkunu me shëqatën e invalidve të luftës të qëkës, edhe nikosisht në mesin e disa invalidve, përmi 26 invalid, kemi kaluë dhe ma onë këtë kurs, ku këtë trajnim. Mu më kanë dimur shumë në largimin e mendimeve dhe ma onë që i kam përjetuar gjatë luftës, qëtësimin shpirtëror, dhe sidomos një që ka është mas më rëndësia është të dohonin që konsumujmë ne. Dohonin dhe ma onë pjesërisht ku ma rritve që du me lonë, dhe një parfor me shpirtërisht jam qëtësuar. A ja preferoni diku tjetër? Këtë formë të... Unë kisha me preferue gjithë invalid dhe gjithë aty në njerëzve që ndihin veten një që do ma onë të shtresuar keq. Dhe në fond ndihman kjo? Ndihman, gjithsesi. Në këtë trajnim, kanë kaluar edhe figurat e njohura kosovare të cilat në veçanti kanë përjetuar torturat e regjimit serb, si të burgosur shumë vjeçar, si që është rasti i veprimtarit Adem Demaci, që njihet si Mandela i Kosovës, i cili i kaloi 28 vjet në burgjet e ish Jugosllavisë, por edhe i të burgosurve të tjerë të luftës së fundit në Kosovë, si doktoresha Flora Brovina. Unë për këtë kurs kam kaluar me disa djelmosha që kanë kaluar në për luftë, të plagosur, në Drenicë, edhe ka qenë një kurs shumë intenziv, mirë po ka qenë një pasurie madhe për mua, edhe pse unë kam pas disa njohuri teorike nga kjo fush, nga kjo filozofi, më kanë ndihmuar në kuptimin që të jem edhe më i përkushtuar sa i takon meditimit. Edhe këto ushtrime janë të një rëndësie të madhe për të ruajt kondicionin fizik, mirë po e kanë edhe atë pjesën tjetër për ta krijuar atë drejtpeshimin psikik, për ta hapur e stabilizuar dashurinë ndaj të tjerëve, ndaj njerëzve të tjerë, që është shumë e rëndësishme, sepse baza e kësaj filozofie është dashuria, po jo vetëm ndaj vetvetes, po dashuria ndaj gjithëve. Baza e kësaj filozofie është që ta kuptosh vetveten tënde si pjesë të gjithësisë, dhe ta merr mendja si pjesë edhe të njerëzimit, po edhe njerëzimi si vazhdim i trupit ton fizik dhe si vazhdim i shpirtit ton. Shpirti hyn është një embrion i shpirtit kozmik. Edhe nëse në këtë mënyrë arrim që ta bindim vetveten dhe në këtë mënyrë ta përjetojmë vetveten dhe gjithësinë, universin që po i themi ne, ta përjetojmë në këtë mënyrë, atëherë njeriu e fiton një siguri të madhe dhe e largon mundësinë e të qenit viktimë e streseve të shumta të cilat na i krijon jeta e përditshme, e cila është e mbashur me plot probleme, me ka, vjen, me rreziqe, me kanosje, me etjera. Të gjitha këto, ky njeri cili në këtë mënyrë kalon e për këto ushtrime, edhe vazhdon ushtrimet e tila dhe vazhdon gjithashtu të pasuroj këtë filozofi, edhe nëse ka kapacitet edhe në fushën teorike, atëherë bëhet një faktor shumë i vyrë, një faktor shumë i vlefshëm, një faktor shumë i fort për të ndihmuar shoqërinë, për të qurë për para, sidomos këtë shoqërinë tonë, cila ka probleme, as probleme të shumë të ka dhe të pazgjidhura dhe ka munges të madhe të njerëzve të cilët kanë kapacitet që ta kuptojnë edhe jetën ashtu si duhet, edhe njeriu ashtu si duhet, edhe vetën si duhet, edhe kanë kapacitet që të veprojnë në kuptimin e gëzimit dhe hares për të tjerët. Kësi njerëz nuk kemi shumë për shkak të një padije të cilën ne kemi ta shikuar nga rubrit e gjata, dhe është fat i madh që ne kemi mundësi që të kemi njerëz të cilët e shpërndajnë e zgjerojnë këtë filozofi këtu, edhe krijohen embrionet e para, krijohen bërthamat e para të njerëzve të cilët do t'i kushtojnë sa filozofie dhe ta zgjerojnë këtë filozofie dhe matutje.
duko nisëm nga fakti se populata e Kosovës është një populatë që ka përjetuar shumë faza të rënda, jo vetëm gjatë luftës, por dhe më herët, të përkujtoj momentet kur ishte helmimi masovik i fëmijëve nga neurotoksinet dhe tjera dhe me të cilët unë jam ballafaquar qysh herët. Ideja e këtij projekti ose kësaj organizate arti i të jetuarit më ka inspiruar që të meditoj për këtë program dhe të njoftohem më përsafërmi. Prandaj dhe kam shprehur dëshirën që qendra jon t'i ofroj edhe objektet pasi që këta në fillim asë nuk ishin mundësi ku të ushtrojnë. Me mundësin që edhe një pjesë e personelit ton që janë kryesisht gratë të veja, të mbetura me fëmijë bonjak, pra dhe unë, ndër ata njerëz që ka përjetuar traumat e rënda të luftës, marrën pjesë në këtë program. Besoj se programi është i thjesht, si loj, por mbetën gjurmët që të përcjellin edhe më tutje. Dhe për mua personalisht ka pas një ndikim shumë të mirë. Shpesh kur lodhem edhe psiqikisht, ushtroj edhe vetë. Ky program synon të shtrihet edhe në të gjitha institucionet shëndetësore të Kosovës për çfarë është bërë marrëveshje dhe është ofruar bashkëpunimi. Ky projekt do të ka orë në propozim që nga viti kaluar dhe është studiuar. Sëpare kemë pas dëshirë dhe të dhime dhe për sukseset pasi që është implementuar dhe në shtetet e tjera, se dhe mos ato të pas dalën nga konfliktit në ish Jugoslavi. Dhe është një mënyrë e mirë, një mjekësisë alternative, në vërtetë cilë ka edhe në shtetë shumë shtetë është përëndimore, ka hasë në mirë kuptim, ka hasë në përkraje. Prandaj edhe ne kemë vendosë dhe të si një pjesë që ka kalu në për trauma, dhe ndoshtë të papara në disa shtetet tjera, që mund të ketë sukses, s'paku të provojmë, provojnë në shtetet tjera. Rezultatet e para kanë dalë të mira, dhe të ekziston një interesim, një rezultat pozitiv. I kësaj prandaj edhe ne kemë qëndruar më rapa këti dhe jenë të gasim dhe të që të vazhdojmë. Me këta, ne si në anën financiare, si në anën logistike, e kemë një muë këta, dhe të është në të vërtet punën në kuadrët e ministrisë shëndetësisë dhe besa që nuk do të ketë probleme edhe në vazhdimin e këti projekte. Politika ministrisë shëndetësisë është, dhe të në përgjësi e qeverisë Kosovës është në trajnimin e vetë personalit tonë që ajo të vazhdojnë për të gjitha institucionet, bo të përhapët për mes do të atyre të cilët kanë marë mësime, edukime të cilët do të përcilën në gjeneratë të tjera, apo të thajmë edhe në kuadrët tjera të cilët mbulojnë pjesë të ndryshme të Kosovës. Dhe kjo është tregu sukseshme si në projekte tjera, për dhe në këtë projekt. Pra ndaj të rritë që i marim edhe i shpëndajmë. Një shembull i mirë i këtij bashkëpunimi është edhe qendra e shëndetit mentale bazuar në bashkësi në Prizren. I tërë stafi i kësaj qendre, 19 veta, kanë kaluar këtë trajnim dhe nga ata synohet të përcillet kjo formë rehabilitimit edhe të sëmurit e kësaj qendre, të cilët hospitalizohen 25 pacient në ditë apo afro 300 në muaj. Ne kaluam disa qaste me stafin e kësaj qendre. Jeta e përditshme është mbushun me streset shumë ta, si në vend punës, si në familje, në shoqnin përgjithsi. Edhe një program i përpunuar mirë në luft kunder stresit të përdit që ma shumë i mirë se ardhun, si për stafin, ashtu edhe për klientët që frekventojnë qendrën tonë. E gjetëm një farë mundësie të mirë në përmjet këti fondacioni, të mësojmë edhe të aftësohemi për këto ushtrime, për këto teknika të relaksimit që në ndihmojnë njerë personalisht neve, e mandi ato kemi me i apliku edhe të klientët tanë që vinë qendër të shëndetit mental. Dhe me thonë, ju e keni kalu edhe personeli i kësaj qendre ka kalu këtë trajnim? I gjithë stafi i qendrës, të i marë pjesë psikiatri, psikologu, infermierët, vozitësi, kemi marë pjesë
në këtë trajnim. Ka qenë ndam dy pjesë. Pjesa e dytë ka qenë avancuar. Kemi qenë edhe në Ferizaj, edhe jemi aftësu të gjithë stafi I qendrës. Vajta kalova, gjithë ka lavrinë, askun nuk gjeta si Shqipërinë. Vajta kalova, gjithë ka lavrinë, askun nuk gjeta si Shqipërinë. Dima në shkache, në dorën time, tja zgjata njërë, arve shësime. Dima në shkache, në dorën time, tja zgjata njërë, arve shësime. E lume, maca, Unë jam vetë konsultant infermier këtu në qendër shëndetit mendor, sa I përket artit qetësuarit I kam djeg dy seminare, edhe këtu në qendrën tonë prezant, por ashtu në Ferizaj, për plot 4 ditë atje që kemi qëndruar. Këto teknika të relaksimit më kanë ndihmuar shumë personalisht, por njëkohësisht edhe stafin. E këto teknika zakonisht I preferoj, domthonë I bëj zbatoj edhe në shtëpi, ku më kanë ndihmuar shumë, domthonë që është një teknikë antistres, domthonë. Përpos kësaj I bëjnë edhe këto teknika edhe në qender, mirë po për shak të punëve dhe mëdhen që kem punë që punim në qender kështu, me vëllim mjaft të madhë, nuk I kemi bo hala me klientë tanë, mirë po në kalimin e kohës dhe mëdhen të ardhme do t'i praktikojme këto në qender me klientën tanë, që janë shumë domëzoshme edhe dhe mëdhen që janë shumë pozitive edhe për njëve një gësishë edhe për ta. Edhe individët, qytetarët e thjeshtë kosovarë që kanë përjetuar luftën dhe tmerret e saj, kanë kaluar në për këtë program. Ata janë të kënaqur me rezultatet e artit të jetuarit dhe efektet që I arrin këto ushtrime në shërimin dhe rehabilitimin e tyre. Një të këtill e xhiruam edhe në shtëpinë e saj. Kom fillu para 2 vjet me boqë si ushtrime edhe une si krejt qytetarë që jemi këtu kohën e luftes kanë pas shumë trauma edhe jom konë smut për para shumë prej zemrës prej syve jom konë smut prej kurizit normal une kom 55 vjetë që krejt njerëz ashtu smuen e ta shumë e vazhdimisht 2 vjetë që e boj që ta ushtrime jom shumë e knaqen edhe më kanë nimu gjithka për shemëll që ka zemra shumë jom e knaqëm, shumë jom mirë, s'ko mujt me hecë, tash iq nuk e kom problem, po heci muj me hyp tash, dhetin katë pa problem, pa frymarja nuk më bën problem. Masa ne I kom pas problem kuriz, jom konë smut prej kurizit me vjetë, tash 7 muj të bo që si ushtrime, për 7 muj mu mu ka hek krejt problemi kurizit. Masa ne I kom pas problem prej bubregve, edhe kjo mu ka hek krejt, tash beso që bon vaki, nuk jom sigur të ma, mas disa mu beso që edhe sizat kom e hek, se pamja e syve mu ka forcu kjo syni për 1-2%, kjo për 1% shumë a mirë jom. Masa ne edhe për para kom haru, tash shumë a pak haroj. Sa kohë të marrin këto ushtrime, edhe a mendon me vazhdu me këto ushtrime? Mu këta ushtrime për para kom bo djere diten, gjithë, e tash boj njere, bon ma kje dhe djere, edhe s'kom nevoj tash djere me bo, njere boj.
ama beso sa jom gjallë që i kom e bo, shumë jom e knaqëm. Përfaqësuesit e artit të jetuarit për Kosovën kanë punuar edhe në disa nga kampet e ushtarëve dhe policëve që veprojnë në Kosovë. Në vazhdim të përcjellim ushtrimet në njësitin e policisë speciale indiane që vepron në Kosovë. So we'll start with some stretching exercises. We can all get up. Up, palms up. Halfway, breathe out. Breathe in, continue lifting hands. Join your fingers. Stretch the whole body. Breathe out, hands down. Breathe in, palms up. Stretch your arms. Breathe out to the right side. Breathe out to the right side. Three, four, five, eight, nine, ten, 11, and relax. We have undertaken this course for 1 week. All my boys, they joined in this. And this has helped us to get rid of some stress and strain of duties. What do you mean for this training? Stress and strain, because we are in such a job, there's a lot of stress and strain. We are away from our country, boys are away from their families. There's a lot of stress is there, mental stress. So we get relieved after undertaking this training of this stress. Si në të gjitha qendrat, ashtu edhe në këtë njësit, ushtrimet për cilën e mësohen në mënyrë më profesionale nga Zonjusha Snjezhana Nishevich, drejtoresh e programit të artit të jetuarit për Kosovë e Shqipëri, dhe e cila punon plot 10 vjet në këtë program, si punëtore vullnetare për rehabilitimin e popullatës jo vetëm të Kosovës, por edhe të vendeve të tjera të botës që kanë përjetuar tmerret e luftës. Here, especially in the Indian Special Police Unit, this is our third big training, with every time with 100 people, and we have very good experiences here. The police officers are very happy with the benefits that they have gained from the program. But we have done the courses as well in Special Police Unit of Ukraine, Poland, Argentina, and others Pakistan. As well. Pakistan, thank you. Drejtori i organizatës Art of Living për Kosovë është invalidi i luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe themelues i shoqatës së invalidëve të luftës së UÇK-s dhe kryetari i parë i saj, zotëriu Vehbi Rafuni. Ai këtë punë bën me përkushtim të veçantë dhe dëshirë për të ndihmuar në rehabilitimin dhe tejkalimin e pasojave të luftës sa më shpejt dhe me sukses, që të jetë mundur. Vehbiu është plotësisht i bindur se ky program do të ndihmoj popullatën tonë të kalimin më të lehtë të tmerreve të luftës dhe krijimin e një të ardhmeje sa më cilësore dhe përmbajtësore. Motoja kryesore e këtij trajnimit është që njerëzit ta njohin vetveten së pari. Pasi ta njohin vetveten, të njohin të tjerët. Mas pari ti konstruoj rëndësi shëndetit të tyre. Kur ti konstruoj rëndësi shëndetit të tyre, andaj të kushtojnë rëndësi edhe shëndetit kolektive. Ky program bën që njerëzit të jenë të afërt, që mos të kenë urrejtje, që mos të kenë nxitje në urrejtje, por të jenë të qetë dhe të punojnë në harmoni dhe të i kenë lumturi në këtë botë.
Lufta në Kosovë ishte pasojë e viteve të gjata e të rënda të dhunës dhe apartheidit I cili ushtroi në popullatën kosovare nga regjimi serbo-jugoslav. Kjo dhunë u bë e padurueshme dhe u rëndua sidomos viteve të 90-ta të shekullit të kaluar. Popullata e rënduar nga padrejtësitë shumta dhe të ndryshme që vinin e bëheshin gjithnjë e më të padurueshme e që kishin për qëllim në vitin 2000 kur Snežana Mišević që ka ardhur si trajnere në Kosovë. Unë jam kyç në muajin e 6 të vitit 2002, në atë kohë isha kryetari I shoqatës të invalidëve të luftës të ushtrisë të Kosovës dhe prej invalidëve të luftës ndëgjova se ekziston një program I cili miret me kundër stresit dhe traumave dhe I përfshin të gjitha stresat e njerëzve duke filluar nga invalidët e luftës, anëtarë të familjeve dëshmorë, viktimat, civil të luftës, veteranët, familjet të zhdukurve, në përgjithësi të stresat e popullatës të Kosovës të cilët kanë vuajt tur gjatë një periudhe të luftës në Kosovë ku kanë ndaj këtij populli janë ushtruar gjenocid dhe masakra të ndryshme. Prandaj, qysh në vitin 2002, në muajin e 6, organizova një kurs me invalidët të luftës të ushtrisë shëmtare të Kosovës në Durrës dhe prej atëherë e pas se ky program është një program shumë I mirë për popullatën tonë. Unë vetë kam kaluar këtë program dhe kam pas ndryshime rrënjësore në vetveten time, duke filluar nga pagjumësia, qetësia shpirtërore dhe të mirat shëndetësore. Prandaj vendosa që të jem aktiv në këtë program. Kështu që pas aktivizimit tim në këtë organizat, filluam me njëherë projektet me institucionet e Kosovës. Kështu që një mbështetje e gjetëm te Ministria e Shëndetësisë duke falënderuar zotri Pleurat Sediut. Më tepër se 12.000 të vrarë, 75% të shtëpive të djegura, 5.000 të zhdukur dhe shumë jetim dhe invalid të luftës rënduan rifillimin e jetës normale në Kosovë. Një ndër organizatat e shumta, më tepër se 250 cosh vepruan në Kosovën e pas luftës, ishte edhe organizata The Art of Living. Kjo organizat jo qeveritare që zbaton programet e veta në 124 shtete të botës, është pranuar si asociacion jo profitabil bëmirës nga Kombet e Bashkuara, ndërsa antaret e saj punojnë dhe veprojnë edhe në Kosovë që nga viti 2000. Sa I përket artit të jetuarit në Kosovë dhe nismat të para të saj, nismat të para kanë filluar që pastrimin etnik dhe dëbimin e shqiptarve nga trojet e veta, e prirë nga ushtria çlirimtare e Kosovës, e filloi luftën për mbrojtjen e të drejtave elementare. Shqiptarët në masë të madhe filluan të vriten, torturohen e burgosen. Nuk mbahet në mend në historinë e shqiptarëve një egzod I tillë si ai I kosovarëve të vitit 1999. Ushtria çlirimtare e Kosovës, e mirëpritur nga populli I saj, filloi një luftë të pabarabartë e cila sensibilizoi botën e që I erdhi në ndim kosovarve. Forcet e NATO-s, pas disa muajsh bombardimesh të vazhdueshme, e detyruan ushtrinë serbo-jugoslave të largohet nga Kosova. Me këtë, kosovarve ju mundësua kthimin në atë dhe rifillimi I jetës.